publikohet biografia e autorizuar e bashkë themeluesi të gjigandit Apple Steve Jobs. Ajo shkruar nga Walter Isaacson, një tjetër bashkë themeluesi kompanis, që mbështetet në më shumë se 20 intervistat realizuara dy vitet e fundit e që përshkrua njetën e vizionarit nga Silicon Valley dhe pasionet e ti. Adhuruesit e Jobs mund të gjemë biografi një vetëm në librari, por edhe në dyqanet iTunes dhe në internet, në formatet për iPhone, iPad, iPod dhe Kindle. Biografia kushton 16.99 dolar. Intervistat janë realizuar me pjestar të familjes Miq, konkurent dhe kolekt të Jobs. A i sakson shkruan historinë e një personaliteti kryues, pasionet e të cilit për perfekten, revolucionarizuan industrit e kompjuterave, filmave të animuar, telefonave, kompjuterave dhe publikime digitale. Donë se Jobs bashkëpunoj për librin, a i nuk kërkoj të kontrolon të atë të qka ishte shkruar, apo të lezon të atë për para publikimit. Autori biografis a i sakson të regoj gjatë prezentimit të biografisë në shohën televiziv 60 Minutes, A ishtë faqin në iPad edhe një album të rralë të fotove të familjes të pa publikuara më parë. A isakson rofeu edhe për ngurimin e jobs për të operuar për një periud nëntë në mujore, si edhe për një transport të padishë mëlqie. Jobs beson të se rivalet e Google dhe Motorola's u përpoqën të sabotojnë lancimin e iPhone 4.